Ministri e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural vjen sot në Lushtje në një takim me fermerët, dy ditë para nisjes së aplikimit të fermerëve për naftën pa akcizë. Në këtë takim, zonja Dina shoqërohej nga ministri i Brendshëm, njëherë drejtues politik i PS për qarkun Fier, Tauland Balla, kryetaren e Bashkisë Lushnjë, Fier dhe Divjak, deputetja Lindita Buxheli e të tjerë. Në fjalën e saj, ministra Dina u shpjegoi fermerëve se si do të funksionojë skema e subvencionit në buqësi dhe blegtori këtë vit. Skema këtë vit ka një buxhet më të shtuar se viti i shkuar. Është një skemë që parashikon të mbështesë 70.000 fermerë, nga 65.000 fermerë që ishte viti i shkuar. Dhe ne mendojmë që në mënyrën se si mund të aplikohet bashkimi operatorëve, përfitimi i çdo aplikanti të jetë më i madh se sa vjet. Si mund të realizojmë këtë? Sigurisht, do të realizojmë nëpërmjet bashkimit të interesave, të paktën një minimumi në një grup të bashkimit operatorëve. Dhe për ta bërë më konkrete, duke qenë se këtu jemi në një zonë ku ka shumë sera dhe produktet që ju nxirrin në treg sot nuk janë vetëm më në tregun kombëtar, janë edhe në tregun ndërkombëtar. Dhe besoj që krenoheni çdo ditë për suksesin tuaj, sikurse edhe ne me suksesin tuaj. Mendojmë që kemi akoma më shumë punë që sipërfaqet e serave jo vetëm të shtojmë, po të shtojmë cilësinë e tyre, duke u bashkuar dhe aty ku sipërfaqja e serës nuk na e mundson. Bashkimin fizik. Çfarë konkretisht? Ne kemi kërkuar që në këtë skem të përfitojnë të parët dhe maksimumin e skemës ata që bashkojnë dynymët e tyre për të paktën minimumi 1 hektar dhe të paktën të jenë 4 anëtar. E sigurisht të gjithë mendojnë po ku do ta bashkojmë? Unë njërin e kam lart në mal, tjetrin e kam këtu poshtë në fushë, si do ta bashkojmë? Nuk është e nevojshme të bashkojmë pronën. Nuk është e nevojshme të bashkojmë dhe të heqim gardhet. Ne kemi nevojë të mbjellim të njëjtin produkt me të njëjtin protokoll dhe të arrim të njëjti treg për produktin ton, pavarësisht se ku jemi të vendosur. Dhe për këtë duhet vetëm vullnet i minimumi 4 anëtarve për të marrë maksimumin e skemës. E njëjta gjë me pjesën e blegtorisë, që unë për shpjegim, edhe pse ndoshta zona nuk është që shquhet për këtë produkt, por jam e bindur që në diskutime që kemi pasur në zonën e Fierit në veçanti bashkë me kryetarin dhe Taulantin, jemi ndeshur me disa nga problematikat e këtij viti që lidhen me formalizimin e kontratave dhe realizimin e shitjes së produkteve në një treg të sigurt. Edhe këtu duam të tregojmë që po të bashkohemi, pavarësisht se 36% e ndërmarrjeve bujqësore në sektorin e blegtorisë janë shumë të vogla, ne prapë mund t'ja dalim të kemi produkt cilësor. Sot, 36% e këtyre ndërmarrjeve blegtoriale janë me 1-5 krerë. Dhe besoj për gjithë ju që bëni ekonominë çdo ditë, me letra apo në mendje, e dini që është shumë pak për të arritur një kërkesë cilësore tregun. Nga ana tjetër, nëpërmjet kësaj skeme, duam jo vetëm të mbështesim formalizimin, siç e kemi bërë gjithë këto vite, dhe dua të theksoj që në gjithë këto vite kemi kaluar nga 4.000 fermer me një fermeri në 97.000 fermer me një fermeri sot, falë dhe mbështetjes skemës dhe formalizimit, por këta radhe jemi duke fokusuar tek cilësia. Dhe bashkimi operatorëve nuk është një kërkesë e tregut, një kërkesë e kohës, është megjithëse një kërkesë për të realizuar cilësi dhe shkallë. Gjatë muajit mars, vodhi në banesën e një të moshuareje dhe tentoi të vidhte tre banesat të tjera. Identifikohet, kapet dhe arrestohet 21 vjeçari banues në Kamës. Si rezultat i veprimeve të shpejta hetimore të kryera nga shërbimet të komisariatit të policisë Lushnjë, për të identifikuar dhe arrestuar autorin e disa vjedhjeve dhe tentativave për vjedhje, në banesa të ndryshme u bën kapja dhe vënje në pranga e shtitasit AQ 21 vjeç, banues në Kamës, Tiranë. Ai u kap në flagrancë gjatë tentativës për të vjedhur në banesën e shtetasit AK në Lushnjë. Gjithashtu nga hetimet, dyshohet se 21 vjeçari që atë muajt mars 2024 ka vjedhur produkte ushqimore në banesën e një 68 vjeçareje, si dhe ka tentuar të vjedhë në dy banesat të tjera në fshatrat Gramsh dhe Golem, Lushnjë. Punohet për të zbardhur vjedhje të tjera që mund të ketë kryer shtetasi AQ. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier për veprime të mëtejshme.
Rreth 8000 shofer në vend janë dëshkuar për thyerje të rregullave të qarkullimit rrugor gjatë javës që lan pas. Në zbatim të planit operacional Roadpol në të gjithë vendin sipas policisë, janë evidentuar të ndëshkuar 1512 shofer që përdorin celularin gjatë drejtimit të automjetit dhe 6364 që qarkullonin me shpejtësi të normave të lejuara. Gjithashtu janë vendosur 22500 masa administrative për parakalime të gabuara, për mosvendosje të ripit të sigurimit nga drejtuesit e automjeteve apo të kaskës mbrojtëse nga drejtuesit e motomjeteve dhe për shkelje të rregullave të tjera të qarkullimit rrugor. Po nga monitorimet, janë evidentuar dhe arrestuar 30 drejtues mjetesh për drejtim mjeti në gjendje të dehur ose pa leje drejtimi. Janë pezulluar 74 leje drejtimi, kryesisht për shpejtësi te i normave të lejuara dhe për drejtim mjeti në efektin e alkoolit. Policia rrugore do të intensifikojë monitorimet duke përdorur mjetet inteligjente Poliscan, radarët automatik dhe gjithë bazën logjistike që ka në dispozicion. Dy muajt e parë të këtij viti kanë shënuar një bilanc jo pozitiv për sa i përket eksporteve dhe importeve të frutave dhe perimeve. Të dhënat tregojnë se importet e tyre janë rritur me 63% në të njëjtën periudhë të vitit. Në një artikull, revista Monitor shkruan se statistikat zyrtare për tregtin e jashtme tregojnë se ekonomia shqiptare po rrit varësinë në importe, duke reflektuar në këtë mënyrë dëmin që krijoi rënia e vlerës së euros në sektorin e prodhimit. Rritjen më të madhe ka patur importi i perimeve me 79% më shumë se në dymujorin e parë të vitit 2023, ndërsa importi i frutave ishte 49% më i lartë se në dymujorin 2024 krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit e kaluar. Një rritje e tillë e importeve tregon se numri i lartë i turistëve nuk po rrit prodhimin vendas, duke bërë që paratë që ato lënë në vendin tonë të shkojnë sërish jashtë për importin e ushqimeve. Nga ana tjetër, ulja e numrit të popullsisë në fshatra ka bërë që të mos ketë shumë të mbjella, madje ka sjell reduktimin e tyre në ngastra të vogla për vetë konsum, duke u përballur me pak produkte vendase dhe kërkesë të lartë në treg që vjen si pasojë e numrit të lartë të turistëve, vendi po i drejtohet importit, i cili po rritet me shpejtësi vitet e fundit. Kur negociatorët e Kosovës dhe Serbisë po takohen të hënën në Bruxelles për të diskutuar me të dërguarin e Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, lidhur me përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Takimi i sotëm është vazhdimi së martës së kaluar kur palët u zotuan të dalin me propozime të reja për zgjidhjen e situatës së krijuar pas rregullores së Bankës Qendrore të Kosovës, sipas së cilës euroja është valuta e vetme që mund të përdoret për pagesa të gatshme në Kosovë. Rregulloria që ka hyrë në fuqi më një shkurt nxiti reagimin e zemëruar të Beogradit dhe shëtësimet e diplomacisë perëndimore për ndikimin e saj në jetën e serbëve të Kosovës që vazhdojnë të mbështeten financiarisht nga Beogradi, si dhe në tensionet ndërmjet palëve. Asnjëra palë nuk ka dhënë ndonjë hollësi rreth propozimeve që mund të kenë bërë për zgjidhjen e kësaj çështjeje. Diplomatët i kanë bërë thirrje qeverisë së Kosovës të pezullojë rregulloren e Bankës Qendrore dhe t'u jepet kohë qytetarëve të prekur për të përshtatur me situatën e re. Kjo çështje është ndërruar në temës pajtimesh me qeverisë në Prishtinë dhe diplomacisë perëndimore. Shtetet e Bashkuara kanë theksuar se mungesa e bashkërendimit nga qeveria e Kosovës lidhur me këtë çështje ka ndikuar në cilësinë e partneritetit ndërmjet të dy qeverive. Dimë sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Eurazin, James O'Brien, tha javën e kaluar se shtetet e bashkuara janë mbështetës i fuqishëm i synimeve të Kosovës për të bërë pjesë e komunitetit ndërkombëtar dhe shpresojnë që qeveria e Kosovës do të marrë veprime në ditët në vijim që janë në përputhje me kërkesat e këtij komuniteti, përfshirë rregulloren e Bankës Qendrore për ndalimin e përdorimit të dinarit serb për pagesa të gatshme në Kosovë. Zoti O'Brien tha se miqtë e Kosovës duan që kjo rregullore të rishurtohet.